Sot marëm rrugën për në fshatin Zllatar. Kur rrugës për në brendësi të fshatit, patëm fatin të shohin disa krerë dele duke kullosur. Në këtë fshat, shihet se ka lëvizje të fshatarëve, po ashtu edhe shihen rrugë të asfaltuara e shtëpitë të ndërtuara. Në oborrin e njerës prej tyre, pam edhe një mjet për bartje, i cili, siç shihet, ende është i përdorshëm. Xhamia gjendet në mes të fshatit. Për rreth ka shtëpi të banuara. Fshati ka po ashtu një kran, ku rrjedh ujë të pandalur. Aty takuam edhe Hafiz Karalitin, i cili kishte disa vjetra pula në një hamak. Gjatë vizitës në oborën e ti, ne morëm një zak, të cilin, posa e lëshuam, me vrap ju bashkua zogjve të tjerë. Agja Hafiz nisë të ndjerë kultivatorin, për të shkuar të punoj takse në lagjet e fshatit. Të cilit një ndihmuam dhe u mahnitëm me mikpritjen që na bëri. Kur e pyetëm se a të ndihmon dokush, a i tha se fëmijët janë duke përfunduar shkollimet. Vetë jam se gjallin e kam student. Po? Po, qikën që është në shkëll, gruja që të në punë që janë. E vëqë vetë që po mënë me pullu. A i filloj që të andes kultivatorin në mënyrë tërcisht manual. Ne, Agjën Hafiz, e shoqëruam deri në pjesën e fundit, të një rutine të përditshme të jetës së tij. Në fytyrën e tij, shihet qartë se ka punuar fort për të mundësuar kushtet për shkollimin e fëmijëve të tij. Agja Hafiz flet rreth pagesës që fiton dikur edhe sot. Dhe që ta u mirëna, u pregatita për me shkohën në përnum, ka, për qa qmimi nuk ka i nalt, pa ma herë të konë 7 era, 10, qëta e këmë pa 5 mojnë. Agja Hafiz në la që të vazhdoj me fshatarët e tjerë, e a i vazhdojnë të rish litarin për të ndesur kultivatorin e të njësët për punë. Mësuesi erdhi në shkollë, përshëndetet me mirëmbajtjen e shkollës dhe po përgatitet që të hynë në orën e mësimit që ta mbajat. Mirëdita. Ora filloi me përshëndetje me nxënësit. E më pas vazhdoj me kontrollimin e detyrave të shtëpisë. Ti kontrollojmë detyrat e shtëpisë,
e lejnë me njëri pas kërzidhë. Ka. Qka quajmë shumë këndës? Kush e di për juve? Elian? Vijen e thyrë të mbyllur. Martimtari i lëndës matematikës në shkollën të 4 prillin në Zllatar. Zakonisht ditën e fillojmë 7:30 jam gjithmonë te shkolla. I pritin nxënësit, bëjmë kujdestarien, i vendosme në për klasë. Unë si arsimtari matematikës jam me përvoj punë mbi 27 vite në këtë shkollë. Dhe shumë interesant që vetëm në këtë shkollë kam punuar, nuk kam punuar në asnjë shkollë tjetër. E kam ofër 500 metra e kam larg shtëpinë, andaj oltoj në këmbë. Lidhja me fëmijë që e kam unë nuk kam mendu kur që të larguam ose të punoj dikon tjetër. Afërsia me nxënësa shumë e mirë, nxënësat janë shumë mirë, janë të edukuar shumë mirë, bashkëpunimi me prindër është shumë i mirë. Çdo ditë jam i rregullt në shkollë, 20 orë kemi të rregullta në shkollë. Dhe çdo kontakt me prindër dhe me fëmijë është me mua ose me drejtorin e shkollës, pasi që të shumë të nëkuas jam unë në shkollë. Shkolla në Zllatar ka filluar qysh në vitin 1947. Fillimisht në një mejtep, që është qujtë përpara, në formë të kurse. Në vitin 1956 ka filluar mësimi i rregullt në këtë shkollë. Shkolla atëherë ishte ndërtuar me baza vullnetare nga fshatarët e fshatit. Prej klasës së parë deri në klasën e 9, aktualisht e kemi 140 nxënës që vijnë në mësim. Do të thotë shifët në rrëmje numrit të nxënësve. Arsyet ndoshta janë të shumta. Shumica e banorëve të fshatit Zllatar kanë emigruar në fshatin pak më poshtë, atje që ishte në Dardani. Do thotë janë diku nëpër 100 shtëpi që kanë emigruar atje. Po edhe një pjesë nëpër qytet. Kështu që kjo është arsyeja e zvoglimit të numrit. Zhvillohen aktivitete të ndryshme jashtë kurrikulare. Janë funksionojnë të gjitha grupët e aktiviteteve të lira, duke filluar gjuhëtari i ri, pastaj kemi grupin e fizicientëve, matematicientëve, teknologëve e kështu me radhë. Për momentin kemi problem me lokal, se kemi edhe sfidat, ato secila shkolli përveç rezultateve ka edhe sfidat e veta. Ne kemi pak sfida se nuk kemi lokale për cilës. Kemi pas edhe 4 viktima, edhe shkolla mban datën simbolike, do të thotë 4 prillin, është një datë simbolike që simbolizon ditën kur është granatuar ky fshat nga forca serbe dhe kemi pas në mesin aty në 4 viktima. Në mesin aty në 4 viktima kemi pas plak dikon mbi 70 vjeçor, kemi pas fëmijë, edhe kemi pas dy gra. Fëmijët e shkollës 4 prilli, së bashku me ndihmën e mësuesve dhe drejtorit, kanë vendosur ta pastrojnë fshatin, që të kenë një fshat të pastërt, për të cilën kujdesen gjithmonë. Xhamia e minoria e saj ka një pamje shumë të bukur. Haxhia tregon se në çfarë viti është ndërtuar kjo xhami. Tashti xhami që kjo u maruar në 1982-ën, biloni më konë kryesori mjeshtrës. Unë e kumë maru të melin, e që të kubën kërë e kumë maruar, nuk e dhjetë vetë për herë të farë që kumë qitë, i thënë kuba së rejtë me hojtë. E këta e kena banë si xhami, e kena improvizu që është unikat që u konë, s'ka pas asë milan e qa, po e kemi bon edhe gjëmoni kemi falë këtu. Ka tuni pak ka pazon, pak mo gjallnu, ma shumë ka pas atë dhe rini e ka pas. Ta shë në një këshumisë, një këtina një të pak. Me shku në xhami me falë bajram, me të dashkë me shu herët, me shku në të nata të rësë këna po albas për një rrasë, në tesha të harit. U konë nga dhe për ma. E këna stia u konë se kur dalë shumë atë pipigja, këtu ma shumë në rëkë, me ka kajtë më konë zë atë shumë, për hajë bëra, për hajë bëra. Kanë rishu senet, janë senet për të mirët, ashtë nuk do të mi muhu të mirët, shumë janë të mirët, po lezetja së e të mirës nuk është shakë së kërkonë. Nuk kemi të ja dita të mirën,
kahinjuja. Për shembull, nuk kemi pas tesha me asë dhomër me hi. Kam thosë jemi nija, unë kumë hezë me aponga të likurta. Së ishë në aponga me si gjima, me tuja kemi lidhë. Ta shëmë si penzionerë, më duhet më qu pak ma herët me falë sa vojnës. Qënë e që thunë gjysën 5 vim që të me falë me disa katonarë. Kështu vëllë të pa i mamë, se për momentin nuk e kemi i mamë, në është në studime. Kur këthejnë a bi pak për shrajtet dhe dili pak një ku, kur nëzhet mirë dali kam dhe pula që dhe dhe pëmë dhe boqë, dhe bletë e që i ditin që të pori. A i tashmë si një pensionar, tregon se si në moshën 16 vjeqare, ishte i detyruar të aleshon të vendin për të punuar. Pa i bojë 16 vjetë, u desh me dojnë në gurbet, dullën në banot këmë shku, këmë prashitë repa në goj, ishë 2 km rani. Në goj zë desh këmë shku, se e të shumë gazepi ma. Në gurbet, unë e këmë unë i farë gurbetin në Macedoni, për dikura këmë punu e se mi është të në mirë për fjetën se kemi posë kërqyshë. Nuk bënë edhe me thonë, për na kemi fjetë me një ahërt magarëve. Me magarë, se nështë është bajat me thonë. Besa kena fjetë na për shpija pa dritë, pa dritare, pa veç me kullëm, kështu pa tavan heqë. Mërlla Topalli tregon se si e humbi motrën, nipin dhe dy kushërinë të tij gjatë luftës së fundit në Kosovë, ku forcat serbe e granatuan këtë fshat. Këtu kur kam marrë këtu prej këtuaj, do të thon rruga u kon pa asfaltun, u kon rrugë dop, no? Do kam marrë këtu, kam has këtu këtë kofumat këtu. Tri kofumat. Ti mujt mi vrejt se kush janë maspori. Po, kret më një herë kam njoft. Edhe shumë shpejt, vetë me kom lënë këtu dhe kam ikë te udhë atje. Kur kam ikë te udhë atje, e kam pa kushërin i shkon i mbëllun me gjak, dhe ka rënë krye këtu, edhe djalë në botës. Në shpejt respektit dhe viktima këtu, e ka emrin edhe shkolla 4 prilli, që dhe rruga e jurë këtu, është rruga 4 prilli këtu. Ashtu e lidhje dhe dhimshme, nuk ashtu edhe e letë, me thonë shumë, me thonë ato, unë si në dëmës, unë e maj, gjithë mund kujtime gati, ku të shkaj ka të heci është. Kështu që është, mështirë, shumë mështirë, qa me ba. Një historie veçante këtij fshati janë disa gur, të cilët nuk dihen se prej cilit vet janë vendosur. Këta gur që janë këta vërrizat, këta janë konë edhe 3 supa më të majtë se kërë. Po, fshati ka posë gjonë shumë, kulluësat janë konë këton, edhe kanë hinjë, edhe bolisa këtë njëherë kemi majtë edhe bolisa edhe lopë, bolisa t'i ka thyrë t'u hru në rriti. E si mas dhona babgjyshit, po dhe t'kojshive që janë konë ma flese se baba janë, kanë thonë se këta janë konë vërrezat të kroqqit, janë zatet kroqqit në rriti, e kur janë zatet kroqqit në rriti, aty nuk ja ka shlu një një shuë që t'uvën edhe thonë gëjdhonat që ka janë të buqme, thonë që janë mytë njerëzit në rriti. Këta gure kanë emnin gurët e gotë. Na vetë ju thujmë, ku kje vela të gurët e gotë. Shemull për bojë, pëse këtë kjo o konë, edhe tri se o pa jenë konë më të majë se kjo. Këto janë monumentet vjetra, këto nuk dije se pika hitë janë. Se dhe babë gjyshi të emë, baba i veti ka thonë, du me thonë, këtra gjyshi ka thonë që këta jenë konë gjithë mërë këto. Nuk o konë kërkush mi këqyrë këto vërrejza kur, përveqyu e sefti që një. As kush nuk o orë mi këqyrë, po për momentin Bonvakia dhe Nike jenë fojë. Se kemi thira s'kanë me orë mi interesu për këto.
Rrugët deri në vitin 2002 kanë qenë të pasfaltuara, e që tash kanë marru një pamje krejtësisht tjetër. Morëm rrugën për në fshatin tjetër, fshatin në Vozell. Aty takuam një të moshuar i cili ishte duke vozitur një traktor. Ai na tregoi se si ka qenë i pari që ka punuar me traktor në këtë fshat. Punëshëm na për fshatën, dashëm edhe na për katunën punëshëm. Tonë edhe me livrue, kom livrua për popullë shumë. Slakos, Shnapole, ato janë nanë, të një katunë e janë. Peti bojke i vaki ka një mu i ditë në nëjë shasjevisht të livrua. I parin Slakos, bismila me traktor, unë kom shku. Unë vesh nëjësha e kom pas në detyren vend, saba më shuheret, e traktorit mi gro, që tërkush, qëra punë si cili kesh punë të darën atë kohë. Një unë shkë këtë kualt, një unë shkë e vend, qëtëri shkë i bëllitë, qështë e farë punë. Në të ku, e boj me në gozë, atër e ka pas rrim, me goza, ka fshën pullet, dhe vohë, me qënë Ferizaj, kam në shku në Ferizaj, në Gjilani, edhe kam u këthyve, edhe tani me bo me blit do gaz, edhe do krypë, edhe shqeqer për me hongës. E në kokosë, kërë sëllë shkëm me kolice, mungës. Kolicën e tërë, jo! Mirë po, atëre një doma që në konë. Qaj ka posë paret. Që të shkaj ka posë? Se ka posë shumë pare, sa pare ka posë, aj po. Që të shkaj ka posë? Se ma mirë, mirë, bëllë. Po për pleshni, keqë të shko puna. Pse? Pse? Po dy pleshin nga lonë shpi, jo një këtë punë jashtë. Unë që pëmunua, në mësë me lënë tukën, me dollë therat e me dollë tu, po dhe pëmunua. Atëherë pleshnia ma mire në konë, ma zëtnia në konë. Ka nëjtë nëdë atëherë. E sëtë, o dhe s'ka. Jeta e miro. Mirë po, respektim nuk ka, kë interesi ka për i gjinën. Interesi, si cilë që do në të shkasilët për interes. Nuk vjenë më sjellë, dhe që me orë shkëtu. Shpyrt nishtë, me të po. Ne pam një kosh në mesin e oborrit ku mbahet ushqimi i shpesve. Në pamje shihet edhe një gjel duke ecur me disa ngjyra karakteristike. O modernizu unë e grave fort. O bu pasu një madhe. I ka njën, jeshtë e kur qesin pite. Se me gatun s'gatun kërkosh. Shqypja s'ma hëmë veç për veti, veç krejt, shqiptaria nuk i ka pasit të të mira kur. E pëflit dajmë në kuhën, dajmë ata në krye shteti që janë i akuzojnë tanë pëflit jo që këtë qene. Dashti, na lypmi me rënu se ma mirë, diska dhe pa punu heq. Pa punë s'ka. Po punë me punu ma me shati, me kësë, me të nakëp nuk ka. Ka ndalë mjetet mira. Për me kësite, me prashite, me të të në mjetet jenë letu puna. Hagjia thot se e kem armiku në meqë, e po shkelim mbi gjakun e dëshmorëve. Armikin e kemi në meqë që kja, qësojnë e vësë masfurti, qësojnë unë për vetë e këmë qitë vesë masfurti, se jenë të shkelë në për gjak dëshmorëve, që kanë dëshë dëshmorëve. Që kanë liftu e kanë dhunë gjakë për që dhenë, nuk më nërërën familjës e tine, si cili ka morë interese personale, si cili për veti. Një farë fjallë e thënë pleshtë, vjetë të pësia e shpijës që e pritë mozën e këjshijës. Pse? Armatë një mëskemi, ushtëja, ata të njërë të ndollë për jashtë në krejtë, ata që vynë, ata që pëndurë, ata që mujnë luftën për jashtë në krejtë. Ashtë të thënë lëshohën vizat, nësë këmë që më lëshohën vizat heq, për dojnë edhe krejt. Keshka që e të po që më delë, dhe ke veç delë një se ja u paguim, na edhe udhën ja u paguim. Nuk o kesh shumë mirë o qa që kanë interesim edhe tjera shtete për Kosovën. Në kanë një mundhe tjera shtete, se na i nikon jetima, jetimin se do kërkosh, dhe e në kanë shkelë.
Hoxha rrëfen se si u largua në moshë të re nga vendlindja për të punuar. Ai tregon se sa e vështirë ishte jetesa në fshat. Shkollën fillore e kena pas në Ramjan, e dhjeqarën e kena pas në Pazharan, e kum dërpre kushtes kena pas, edhe jem dalë në Gorbet. E 72-ën e kum lëshuhun, kishe se në ardhë nga të familjes, erdhën në Shkup. Kur erdhën në Shkup, rrogat më atullë ka seqe, Slovenia. Po, më afru nga të familjës. Kena gatuna një ko, kanë gatuna. Gratët tona, po jenë deformu, se nga konë kalablak. 30 antarë. Një mëngjesi hongë shenë 30, në drejtë 30, 60, nga këshonë 30, 90. Një darë se nga konë, si cilën ditë. Ajë tomënë një kena përdojtë bolice, se konë qëtër tomën. I dele se konë qëtër. Si djathi, si tomën qëtër. Një biznes në këtë fshat është një market i cili ju shërben banorve për nevojat e tyre. Pronari këti biznesi tregon se këtë biznes e kanë trashëgimi familjare e që e gjithë familja punojnë aty. Këtu punojmë me një biznes familjar, ndonë se shifet është një market, ku e kemi trashëgim nga prindi edhe onë. Si banori këti fshatri, mendoj shamë që ka levërdi me funksionu një market, me qënë se na nuk i mbajmë shumë produktet domthon gjatë në rafta. Dhe spresim domthon do më dola foti, domthon mundohemi vazhdimisht me ndryshuar me masa si më të vogla, një çështë më ato që shiten, vetëm ato që shiten i marrim edhe i blejm. Biznesi jon është biznes familjar, kemi domthon në produkte ushqimore, produkte familjare shtëpiake dhe kemi domthon furnitur edhe po mënoj blarës të ndryshëm. Po është pak gjithë konkurenca është e madhe, ka markete të shumta në periferi fshatit ku është afërsia jashtëzakonshme që ata dhe më thonë banorët mund në shkua dhe më furnizu.